Shtetet e Bashkuara të Amerikës i dërguan një ftesë Kosovës që të bëhet një ndër shtetet themeluese të Bordit të Paqes, në një kohë shumë të favorshme për presidenten Vjosa Osmani, kur po e synon rizgjedhjen për një mandat të dytë. Ceremoninë në Davos të kësaj nisme që e kryesoi vetë Donald Trump dhe takimin e dieshëm inaugurues në Washington, Vjosa Osmani u përpoq të shfrytëzonte maksimalisht në fushatën e saj për të mbetur edhe për një mandat në krye të presidencës. Por a do t'i jap rezultat puna e shkëlqyeshme e lavdëruar nga vetë Donald Trump Osmanit që të arrijë synimin e saj final. Komplimenti i Donald Trump derisa po e prezantonte liderët e vendeve anëtare të Bordit të Paqes e ngriti në këmbë presidenten e Kosovës Vjosa Osmani, e cila po qëndronte në një ndër rreshtat ku po rinin ulur president e kryeministra. Presidenti Osmani e Kosovës, faleminderit shumë, po bëni një punë të shkëlqyer, gjithashtu i tha Trump asaj. Kosova sërish u përmend nga presidenti amerikan dhe sërish për të njëjtën arsye që e kishte përmendur shumë herë gjatë mandatit të tij të dytë, për ndaljen e një lufte mes Prishtinës dhe Beogradit, derisa paraprakisht disa liderë të Armenisë e Azerbajxhanit shtrënguan duart mes veti për hatër të Trumpit. Presidenti amerikan dëshiroi një skenë të ngjashme edhe mes liderëve të Kosovës e Serbisë, duke i kërkuar që të ngrihen në këmbë, por harroi se Serbia nuk është pjesëmarrëse në Bordin e Paqes. Sidoqoftë, Osmani e vetme u ngrit në këmbë dhe konfirmoi me gisht: si një shembull Kosova dhe Serbia, unë arrita këtë. A mund të ngriheni për një moment? Çfarë pune, shumë faleminderit, shumë mirë, dhe ju shkoni mirë dhe kur nuk shkoni mirë, më telefononi dhe do ta zgjidhim. Shumë faleminderit, me të vërtetë shumë mirë, tha Trump, duke u drejtuar nga Osmani. Presidentja e Kosovës ja miratoi se do ta thërriste në rast se Kosova nuk shkon mirë me Serbinë. Pas përfundimit të këtij takimi, Osmani u kujdes që ndodhit e Washingtonit të merren vesh shumë mirë në Kosovë. Kosova sot ndjeu peshën e garancisë amerikane. Faleminderit president Trump, shkroi ajo në Facebook për krah fotove nga takimi. Përveç rrjeteve sociale, Osmani u kyç direkt edhe nëpër televizionet e vendit, me kumtin se Kosova ka marrë garancinë e mbështetjes amerikane. Sot ka qenë një ditë kur e kemi ndjer peshën e garancisë amerikane në raport me Republikën e Kosovës, tha Osmani në Klan Kosova, duke vazhduar: kishim mundësi të diskutojmë për çështje të ndryshme edhe me vetë presidentin Trump, pra ka qenë një ditë e rëndësishme që e ka konfirmuar Republikën e Kosovës nga shtetet që japin kontributin për paqe. Për të fuqizuar brenda vendit të tyre në prag të fushatave, edhe liderë të tjerë e kanë shfrytëzuar raportin e ngushtë me Donald Trump. Për këtë foli edhe vetë Trumpi, i cili tha se u jep përkrajen e tij atyre që i pëlqen, por këtë nuk e bëri për Osmanin. Nuk supozohet që të përkrah njerëz, por unë i përkrah kur më pëlqejnë. E dini ju, kam pasur një histori shumë të mirë me përkrahjen e kandidatëve brenda Shteteve të Bashkuara, por tani unë përkrah edhe udhëheqës të huaj, përfshirë Viktor Orbanin, i cili është këtu, tha Trump gjatë mbledhjes, duke përmendur gjithashtu edhe Javier Milein e Argentinës dhe kryeministren e sapo zgjedhur të Japonisë. Osmani ka miratuar në vazhdimsi deklaratat e Trumpit, i cili ka folur për ndaljen e një lufte mes Kosovës dhe Serbisë, duke e konfirmuar ato dhe nëpër media ndërkombëtare. Mbrëm shefja e shtetit, ngjarjes ku ishte pjesë, ka dhënë peshë historike para publikut kosovar, por kreu i qeverisë Albin Kurti s'po merret fare me këtë çështje. Ai i akull për këtë temë tregua edhe në mbledhjen e sotme të qeverisë, hyrjen e së cilës zakonisht e shfrytëzon për të folur për tema ndërkombëtare. Kurti nuk ka qenë as pak entuziast as për sigurimin e mbështetjes në kuvend për zgjedhjen e presidentit apo presidentes së re të Kosovës, përkundër afatit që po troket në derë. Duke mos pasur një të nominuar zyrtarisht, shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes, Arbëria Nagavci, dje kishte deklaruar se ende s'ka nisur konsultimet me partitë e tjera parlamentare për këtë temë. Sipas saj, aktualisht prioritet mbetet përmbyllja e disa proceseve të rëndësishme institucionale përpara se të hapen diskutimet për këtë post të lartë shtetëror. Deklarimet e ngjashme ka bërë edhe vetë Kurti kur është pyetur për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit, duke e radhitur si prioritetin e katërt. Përndryshe, Vjosa Osmani ka shprehur optimizëm se do t'i ketë votat dhe mbështetjen e gjithë deputetëve të kuvendit për, siç ka thënë ajo, vazhduar punët e mira në presidencë. Sidoqoftë se ai ka bindur deputetët me aleancën me Trumpin e me punën e saj mandatin e kaluar, ende nuk është e qartë. Pra fati i saj për një mandat të dytë mbetet i paqartë. Për dikë, afërsia e Osmanit me Trump mund t'i bëjë vetëm dëm. Së paku kështu vlerësoi analisti Nexhmedin Spahiu, duke thënë: sa më afër Trumpit, më larg Albin Kurtit.